Selamu aleykum, aleykum selamu rahmetullah. Aleyhi të martojnë një femër e cila nuk është virgjine, pasi që unë i fali 5 kohët e namazit, e kam haram këtë gjë. Varësisht, nëse një femër nuk e ka njoftë fenë islame, nuk i ka njohë regullat e fesë islame, ka jetu një jetë të shturën ignorante dhe ka humbë nderin nga shkaku ignorancës dhe është pendu sinqerisht dhe ka ndryshu jetën e vetë dhe ka dëshmu pendimin e saj me vepat e arshme, nuk ke, në më thonë, ndalesë fetare për martesën asaj femër. Por, nëse ajo vazhdon me sjellje jo të ndershme, atëherë ti nuk të lejohet të martohesh me atë femër, sepse Allahu në Kur'an thotë at-tayyibun lit-tayyibat, të ndershmit për të ndershmet, po at-tayyibati lit-tayyibun, dhe të ndershmet për të ndershmit. Dhe kundërta, të pandershmit me të pandershëm, të pandershmet me të pandershëm, mirë po nëse ajo është pendu, e kaluara është falë nga Allahu me pendim të sinqert, të cilë e dëshmon veprat e saja të ardhme pas pendimit të saj.